ditë vallëzimit. Edhe sigurisht keni qenë artista, më herët i keni pas kë shoqa. Marak vallëzimin edhe keni qenë artista dhe valltar profesionist apo? Ka syt po ndoqë që nuk ka valltar i fort. Pse? Pse shumë Liverpool ka fytyra, mos të shi jo. Kurçë jo. Is ma mush menaxhi ban vallë. Oh, unë kam vallëzimin numër 20 bar rang dan. Ta muzika unë tuk. Zemrat çen. Ni pyetje më apo, më apo pasë shoq, pasë shoq, çfarë është kjo rruta sa mos sa çka on kjo rrugë? Çi kjo rruta on mos më kon rruta si zhvillu buta, po rruta trutollu bash me ademin që tu na ka prum. Qasht. Kjo është ja shoh në emision me Sadrin me realizuar kur mos më harro. Hallall këtu. Mbas shoq, ai filloi na pak me tyje se realisht ti ke qenë pse të bëca dëm shlirë se shpëton. Po shteta, po shteta. Çka e ki jashtë ki? Po, na të ta çesë edhe jo se. Çi djalë jo se meriton. Jo se ja lip ti na. Po, ja lip pak. Kurrizit ha çfarë sa mirë. Ja, Tarzan he lëç kamal. A pështoj pi gruas? Po shozëte gruaja është unë gruën e kanë demokrate. Se po të mund. Qish demokratë të mëon është me lidhën demokratike të Kosovës? Me lidhën demokratike se në herë flet burri, kishin pas vetë në stradinin sovjetik, fa 30. Ta qyrë bret ku vetë para 10 vjet, ta në herë flet burri, edhe gruaja në herë ka ful. Ha? Atë rrej me serenin sikseva. Apo drejt me na kallzua, kina e kom thynë burr. Jo më çuar, po çu original jam krejt që lash kam. Po ata për shembull gruaja. Ata gruaja qysh do më tradhu, qysh deshte më tradhu para para. Ja, ja, gruaja ka ditë se kjo koni show, kjo koni lojt, na kanë bu pa kajgore të livore. Po shumë njerëz nuk e dinë as kon shtohet. Kapuçin se pas kem nuk sonte, veç pak pasat. Jo, ka hub kapuçi kur e mbi dhomër. Po va. Ja, sim kanë ro grushta për. Mos na shaqit ka kritikuar me kapuç bollë sa në shokolidë po. Po çen. A je hiti me kapojt borda, a hi me plis dhomër kër i martu? Po, valla. E që? Po. Ku a ki nusën sët? Nusën e hi për në rafion shkoj 8000 metra në altë. Ku në lezet havo? Zvis, në havo, lezet havo. Allo, që kjo edhe pa kavalerë se orë. A ta gruja në esenë për shambulla, dhe ishte më më tratu me serinë? Ja, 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 gruja nuk mund kur nuk ma qartë, në që 39 vjetë jam në tonë. Pa ta diqka për të prafë? Ja, mirë, tha, mirë, kon tha emisioni. Ka mujtë edhe ma mirë, a? Po ka mujtë edhe ma mirë. Po veç mu ka shtu tash një, edhe aja ndaj me, edhe në ndaj sërë. Po gjelezën e ma fort ashtë të tishtë? Ja, nuk gjelezën. Ju, a? Jo, kur s'ka gjelezën. E qka dhu me orë sonë të apet sërina? Nuk gjelezën. Po, i valohi që vjena apet kena me bon shu për na, për që ta jim. Po për shembull nëse tu kishe frut për shembull ndonjë prej VIP-ve në Kosovë ose prej domethënë stratës me cilën kishe pranuar me boni vallëzim. Mballohet çela të vjen çela kodë. Po çela ty çka ma për shtati? Unë për mua janë krejt njëjta. Për shembull njëna për dyme. Po vallohet me ri Evropa mund duket pak si më mirë vallëzim me pas rrapë. Morë bën për dinda imi ti në. Ja, bëta, kjo është show. Mos e lësho plugin fesë së me nëzërë tani. Po shë zëtë mirë e kënë. Në kënë, që është to. Po, t'ju vetëmi pak për, para se me shku të valzim, t'ju vetëmi për dashninë e porë, për shambull, para grove. A keni pos në e dashurit para ju? Të valohen e kënë kalzua të vorëzjet e porë, të atëheshit, për tash me përsërit për një botë i ju. Ja, s'kini me përsërit i shumë, a ke pos simpatit porë, për sa shoqë? Po, dashnija e porë nuk harrëvet kur. Takimi porë harrëvet kur, për anaj këna pos me dhe Barceleta, me dhe shkrimë, atër se s'ka posë Facebook. Para gruës, për shumë, da ke posë në simpati, drejnë me kalëzëm. Jo, nuk ku posë. Ti pasa, Adem? Jo, asë në jo, për kështë e vetë, shashë në dishka, a i kiru i gjona jere. Valo, e kumë rujt kualte, e kumë rujt ljepte, e kumë rujt pelat, e kena rujt bëllicat, e bujt, e që të ojkë në posë. Rua e qashtë të pëmdo, ke që gjef i kiru i pelat, ma shumë të. Për na ishtë në valohë, ka jarë duke me rusë. Qërej, digja, me full drejt, plugin më se shofër të fërë. Ja, mire ki. Po, go. Për gruën mirë, dhe ose gruën ka kalu gati karriera, ka hejtë. Po, e se më shkujnë, për shkujnë kilometrat. Po, mire ki jenë,